Përshëndetje. Ky është një manual përdorimi për platformën akademi.al. Si fillim, futemi në platformë duke shkruar www.akademi.al. Na del faqja e parë. Tashmë platforma e vjetër ekzistuese është zëvendësuar me këtë platformë të re, të cilën do ta mësojmë se si funksionon. Fillimisht klikoni regjistrohu. Mpas zgjidhni mësues dhe vendosni emrin tuaj. Krijoni fjalkalimin. Fjalkalimi ka disa kërkesa që duhet i dim. Duhet të ketë të paktën 8 karaktere. Një karakter special siç është pika, një karakter me shkronjë të madhe dhe një numër. Provojmë fjalkalimin prov 123 pikë çuditse. Siç e shihni, ky i plotson të gjitha kriteret e një fjalkalimi. Klikojmë regjistrohu. Më pas ju vjen një email. Ju sugjerojmë që emailin ta keni të hapur, që të mund ta konfirmoni llogarin tuaj në kohë reale. Pasi vjen emaili, klikoni konfirmoj emailin. Më pas, mund të klikoni për të futur në platformë. Pra, edhe një herë, shkruajmë mësues 123, që është një email për provë. Prov 123 pikë çuditse dhe futemi në platformë. Do klikojmë vazhdo. Zgjidhni Shqipërinë. Klikoni vazhdo dhe do vendosni kodin e organizatës. Drejtoresha ose personi përgjegjës do t'ju jap kodin e organizatës. Atëherë vendosim kodin e organizatës. Ky është një kod vetëm për provë, por ju do të keni secili kodin e organizatës suaj. Më pas klikoni përfundo. Ky është profili juaj dhe ju do të shkoni tek shto klas virtuale. Ju do të vendosni kodin e paraleles. E zëm se është E5B. E zëm se është cikli i mesëm. Klasa e 11. Dhe lënda tik. Atëherë do të shtypni ruaj. Ky është kodi unik i klasës suaj. Duke klikuar këtë buton, ju keni mundësinë ta kopjoni, nëse doni ta dërgoni edhe me email. Por ne ju sugjerojmë që këtë kod ta vendosni edhe në drastëzez dhe gjithë nxënësit mund të futen aty. Nxënësi, pasi të ketë marrë kodin, do të klikojë në hyrë në klasën virtuale. Ashtu si mësuesi, edhe kjo gjendet te kolona në krah të majtë. Klasat, hyrë në klasën virtuale. Nxënësi do të duhet të kopjojë kodin që është vendosur në drasën e zezë, ose ua keni shpërndar në WhatsApp ose me email. Kini kujdes. Ky kod nuk është i njëjti me kodin e institucionit. Kodi i institucionit ju lejon të krijoni klasa, kurse ky është një kod tjetër i cili lejon nxënësit për të futur te klasa juaj. Atëherë, ky është i vetmi kod që mund të shpërndani me nxënësit. Nxënësi pasi të ketë vendosur kodin, klikon hyr dhe automatikisht futet te klasa që del mbi klasat virtuale. Po si të krijoni një klas live në Zoom? Për të krijuar një takim nëpërmjet Zoomit, si fillim duhet të konfirmoni emailin tuaj përsëri me Zoomin. Atëherë, shkojmë tek emaili dhe nga emaili i Zoomit klikojmë Activate your Zoom account, pra aktivizo llogarinë tënde në Zoom. Dhe prej aty, shkoni në një faqe tjetër. Ju mund të hyni nëpërmjet llogarisë suaj në Google apo Facebook ose mund ta krijoni atë me email. Atëherë, bëjmë një provë. Të dhënat merren automatikisht. Ju duhet vetëm të krijoni një fjalkalim. I japim continue, pra vazhdo, dhe tashmë keni përfunduar procesin. Pasi të keni konfirmuar llogarinë në Zoom, atëherë mund të klikoni Krijo klas live. Vendosni titullin e klasës, një përshkrim të shkurtër dhe orën e zhvillimit. Ju sugjerojmë që në fillim takimet në Zoom t'i mbani më pak se 40 minuta. Atëherë, pasi t'i keni vënë të gjitha të dhënat, klikoni Shto. Klasa live u shtua me sukses. Për të nisur klasën live, ju thjesht duhet të klikoni Fillo klasën live dhe Open Zoom. Nëse dikush nga ju nuk e ka shkarkuar aplikacionin Zoom, thjesht duhet të klikoj Download and Run Zoom, pra shkarko dhe fillo Zoomin.